Orhan. Orhan. Nel grelle mesela pakta. Balma reke hongu. Vallahi ma. Kuş vama gol. Hey Orhan. Ruslan neyse kuracağım. Kuracağım ben kuracağım. Oh. Şu ne hangi bok? O Nokia Munt, o Yaruş. Çöreğe, te Nokia Munt, fat. Arus, i kom vesh nga 2 minuta me ty lush kam gome s'pak. 2 minuta? Unë e që 3 muj det jam të të prit me fol me ty, ti 2 minuta po thu. A i bre, Arus, ajt se su bon nomi sa kan prit me cindra, me cindra! Allah hile! Arus, nga, unë nuk është që ty në këtu. Unë e ty Arus du shumë, du pamas, du deri në vesh du. Po... Po, qka po, Orhan, qka po? Pa, moj me folë, veç. Po, folë më rëshkri. Nuk ka cjellë me nuk ka edhem. Haj, nuk ka edhem. Vikimi. Po, mëre? Ja, ja, nuk është, po du me thonë që... Vishtime. Zla, ti, je qika vikimi, te ki ba vikimin. Ani te? Qysh ani te? E, ma, nuk e du, heq, nuk e du. Po, ti s'ki mëre nevoj me dash vikimin, po mu dësh me mdash, Orhan. Edhe pse një me ati nuk e dëmë babën tem? Se më ka tut, Arush. Ka tut, ani, hajtë se nuk tut marë, han. Nuk tut marë, han, mund ka një më tut ata shti, babi ava nuk tut marë. Aji. Aji. Edhe Arush, Arush, që e shka pëtëm? Une para dyja dhe i mund këtë të mbrake, nuk dhe kemi mja një poshë zotit, nuk i mu kam shtjela, sa. Mu kam shtjela, Arush, sa. Një, nanën. Me një anë ti, nanën tjetër bikini. Kje dashni, dhe me më shkatru, komplet dhe me më shkatru. Orhan! Po më skoj për që shko, më së mlegë dhe mu, Orhan! Më skoj! Po më qëri! A të hujë, patëm! A në zgjellëm? Zgjellëm? Që e më të bërë të kaj? Kjo ka shkret pa mu, atë ka mishterijet, kur gjë, po bati bati hoga e kanë që ka zonë, kur nuk është taj që punan, është taj që bajtonë. Shëhja mi lësitëm, dhe kjo nuk të gjenjë. Shëhja të dhunë të kore, e të ndizë dhe të kajë. Ha, Sarunda? Ha? A vetëm qenë kja? Se e a gjavni vetë, onë tuaj, mirë dita Sarunda, si jeni a i një mirë, që apo tre kam fjekët mirë. Mirë dita Sarunda, sa mirë pëtri kam fjekët. Kështë Orhane, që u për beto? Orhane, gjallë jetë që... U, po ti nuk pedi jo, po e tjenë more, a vidin që më konë të mbollë. Po, kja së të mbollë, ku kuqa këm kallu mirë, ne të nejtë një katër bedit, shtot krejt, ku kuqa këm kallu mirë, qa ish veni madhi mirë, bjot njerë, a vikin mjë kërë në harë të ljot, adi, mi po, në më nga kaldu, a vidin që veni madhi, ka shumë njerë, pa vidin që thonë, pa e po vetë më situ edhe në me likur tone, nuk e din, adi, qa më ka pëlqy, kit njerë Kjoj është kuhamin i partijani se me hongër se, kuj përshon i djoj kërë që të lumi, Rani, djoj jeti mom një po, o breve kesh kësi o Rani, e që fej prime të të nditëm, sa ki po që kanë pola tajtë në ngërbet, që shë shmërdit është para me në mu edhe për të lumin mur mali, e që fej prime të të nditëm, a i të të mitë rëkje prejke dy në e që atim, e shkon edhe me babën e vetë, po, a i baba ka që të punë është në bashkë, Bile, bile, me në bëmë shrejme, në thështë të vidëm i thonë atë thërni. Zëtë të sajë më në kone që atë në kushim se nuk i mërë një dhe tërë që likësi, i lërë që atë i prendi në atë në ditën, edhe punë në kushina, po e më në kone në atë këtë i përdiove që visë lërë në kushin të në ditën. Dani, kluta në Dani, amuri, dërë centra në uve. O qik, a për të ndi e që ka të pyta mu? Jo, po, zdi, jo, qa? Qka u bo me Orhanin edhe Arushan? Arushan? Qik fut? Futa prap ma ka futu qikën, a? Qka më polu qikën? A ma kalion qikën prap në gjendje, a? Qa më kërë qikën?
Ma mirë më t'kisha pyte e s'parë se t'i. Jo, ma mirë, pyte, pyte, se në la pyte të para. A ma kalon qika s'ta donë? Le, le. Ti s'po di që ku qo, le. Jo, si, si, që ka ndodhë? Që ka ndodhë? Që që ka ndodhë? Vjen lokal, mere vore, ma mere gjarin. Arusha! Oj, kako po bezvetovni, jo, sa e ki poti na e që ta rëndër me pushk? Jo! Si baba, si qika, ajmë ato të rëndjallin në lokal, ajo vjen me rëmoni ma me rëndjallin, ma zë më kërë. Jo, s'pe desha se qika do ba që më konë stambole, se bilja, dhe... Ma s'pojnë, hajtë. Pa, një anit dashta me pojtë një kjesë, sa tu e pashë s'pe diku me rëzë pa t'kallon të rrugat dhe... Oj, dhe, ma s'pojnë, hiq, një, hiq, ma s'pojnë. Ani, veç të pare s'pe diku na mja e... Qa t'pare qika? T'pare qëto? Mirë me dhe që e mejle, se da në të që të shtërjo t'ja në anë t'pare. T'pare, t'pare t'je mija, t'isha ku janë, u qika, po t'je qika e mërë mira. Mërë mira i. Sa jiri të ashtu. E të që ka mërë në hani, ka nukë t'ikur, a t'i jetë u gjetë. O, a t'ja mi, që ka dova që kërë kambala, t'je një të këllet materiale, anë po t'u me mojtë të si po, a ti t'u brarani, që t'i këllet me masin në kaj? Që herë gjellozi shujtash, që të t'i kjoj ka përseve ujene, që pare që i bojnë shtikojnë. Oj që, hajde leja që mështë. Më da gjarë një apituar anë, vishë me mjone majtë që të filatën. Saranda, slo, me këtë lokal, në pyte për anë, onë pyta. Po nese, ma si po tu, maja si... Latë! Ma si, latë, njeri që... Ati s'po ka pun, kafën da në mërë në vu, kështë që njerë ishë marë. Që je buj të ashtu! Lili! Shë, shë, shëta! Që shë bëk ishe u në... Nuk ka mërë shëta! Saram? Sam tozë më pëtukë. A për për qërë? Ka? Mire, që jërë bre? A dja, që kërë? Jo, jo, buda buda lita, ku ma pishe surprizën. Recito, edhe mbëllë syt. Aha, syt! A dja mire, recito edhe mbëllë syt, vishë dhe sekonda. Hajt. Ma së bleve i gacë, sa da dolu hip të den, he? Hapi! Ha? Qka? Që he melja, ha, qka, i mu kom, në tokë më kaj rona për kisë tambullin të shqitit me gjeti, mu këtë ma pëmbajat, ha, qka? Ta pelën, oj qurë! U, baj, ta pelën! U, e, bre, tha, qka, kom kryt marën, më tha, bëta, tha, që të këpini ratë lëkë që të? U, e, pa, ta, zli, sara, pa, ta, zli, pa, din, bre, pa, di, hava, din, te, ta, ka, zon, zotit, din, din, se bi, tha, nitës, Gleba di ka kapel, plec, prej s'ta bëllëm kish pru. Me dhe më të hek më pikry se kriciaj Hasan Prishtina po dokësh. Kush është bëjaj? Jo, nuk e di kush është, veç e di që thonë që ka mojt kapela dhe kuku se gja ka poshën pare si bekimi. Pare, me thot që pare jeni me, ku është bëri kjo që ta kjesën e dhe që thash ku ma kello me banaqën të e? Me lete që janë në pëgje i kjesë janë në banaqë aty të kërë. Ku në banaqë? Jo, nuk ka më të jadë ashtë të tabletë, e alë të tableshkon. Mërë. Qështë më i kjesën të e mja kja pat? Ku zëtët? O, kjesë, ka kjesë. Am të jakë të eja? Je për të kjesë me të materiale. Shë, me i ja poshtër materiale, pas ka doj pa më kalzu muaj poshtra e? O, që? A më skadër e qatë të këmë barak. Qatë më barak. Hej, lati, se bre do materiale, a për ti të sajon do materiale që t'ashtë kjesë këtu bi... A përve që atë kjesë të anë nështë një sy bi alë shu? Ju! Që po këshyrë mëj, i ma një dërtikull, e që më nërvët? Mile... Po nuk e di qa po nervozoshe, qa po mërzitësh për ato copa palite atë ngete. Me fotin qfa copa ku mbleon tërqi vete kretlojnë. Kitin me parita, si me dita, si me punime në veti, ketë ndepo i kam. Ku je? Ndepo, hajde shkoj një këtyri, të dhe jamon në mahal me la kjeta.
Σκάρτας, για. Θα κοντρολού, δε, από ήμ. Θα πρεστίξω το τόνο που είσαι το δούμε κάθε σκομμένα με χτύγια το. Στο σόδε. Κοκκουλούπα. Θα τα κάνω σαν πόνα. Σε τι. Σε είχα πόνα του Άιβαν. Είσαι το του τελεφώνη με όχος την δίνεις τελεφώνη. Τι όμως ρε την είπε βεθέ σε τον δίτον βεθέ πόρενη. Κουπάς καν μάνα. Σε σκουπάς καν αυτά τη μετόλια αυτή τα κόνα. Είμαι ρε γιαϊτούς μαγάρι. Χαρόλο πάρα. Έτσι. Κάτι. Τονέ. Έτσι πάλι τον. Ma non la ho con se chi siete, vizzete! C'è. Cone? A poto me t'ha giù il bollo con se c'ha ne poscuim. Upo, babai! Cos'è muro? Ma reone mrom, si tu è con brom, ad chiesem. Να στεί αμνιά σε αι κότσε με τελτζέτ μπουργόγουν. Αμνιά. Κάσε. Τουέα, ψε. Κουσά, τι θα κάνε. Κουπέ ζούνιο μπουργόγουν, κουπέ ζούνιο πας. Να τον ρούγκο, θα του ιόν μια τρακάτρ κοντένι. Κοντενία, κόκο, ρα. Αυνή. Care mete, o zutin, e ben barbistine. E c'ha quello di te? Ne c'ha. Oh, lui, amni lui, c'ha una cugina. E c'ha care mete. Un po' scusate, ne ho ne c'ha. Ti eri tu cugine, ero di cugine, ma sgabò me doni. E ne ma sgabò me non di che di cugine. Amore, vero? Oh, se? E se po' zutin, che? A po' me ne siamo tu mai, tu me ne. Oh. Un po' scusate, però. C'ho voluta di armare. Ma oronin! Aio, arruscia di mur, ma non ti edemo se ktei. Vedet che sto un c'è se ktei da hai. Ai, gani, niente, dici tu ne fmio, la ta. Sot per l'or, nesu fai tur. Po, me altia fai tur. Malt, gani, niente, ma sgabbo me dal pecusi in amore, ver, su ne scupa. Se? Che, se. Apre, gani, niente, te. Ти платил дря? Что то, по. По. А и панцит пешмия? По. А кукичка не хунга? По. А мне я уж ты на йота? По. Лез, это ты по тебе обвешен дур. Хай, хай, тас. И бумба обвешен. Эммар, это меш. Хай, что это? Что? Бум. E zamar? Ti zamar... Eles, me bu me dola tje ta jap zamar në ndor. Ganimete, a je ka shurton halo atë kërkesën ti me ajo? Cilën kërkes? Për martes,
Apo martohesh me mua jo? E Blez, hajte, njim qa të me hini, hajte. Ose bo mërbu dalit, pare kon sa dush, plus t'ju mbo dhe me djall, nuk kemi të nevoj me bot mimo. Blez, hish mu, hajte. Qit ma pra një birë? Nuk moj se kom e rujt kuzhinën këtu, hajte. Qit ma t'i mu një birë, e u po bi atje për e ruj kuzhinën. A t'vi e ta rujnë bashkë. Në më qënë. Hiq mu e Enel, hiq mu. Kuat që më bërë, kuat sëllë. Kuat të janë që më shumë rrida. Po pas, po të e gara, dhe përshë të janë një. Që pa për qënë qak? Ski qak? Që pa ka të pa ke vatru, ka pa për në qakun kryti, o? Se se vatët, sa shtifë, a? Ha, s'kemi një ma, a? Iq, Plako! Mama, fondje një këtë në rizim, a? Në rizim? Hardë për një këtë ju, mistrec, a? O, për më ledhim hekra me shqip. Kanache, kanache, po, po, si a vrejë se vinë vetë. Pa, a qënë? Kam një ide, a? Qënë një ide, a? Që si me një këta kontinjet? Që si me një këta kontinjet? Nga koni me një traktor. E unë pasta ja u zhej vendi se ku ti shisni, ha? Të marë qëp të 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 O, rime, o, rime, dhe zi punën edhe, ku jeden për djali janë. A ta qes një birë? Ha, po, bënë një birë, bënë. E, këzuar, këzuar. Kemi plako. A ke hungër po? Ha po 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 kam grëm, kam grëm. Of po qka ke heva e lëz. A his po të kujtona? Si. Qërëm një herë ma mirë? Po e lëz, më që me ndë pare po pëllë se ma bërë mishin kokra, ha? A pro të të përqim. Iko pilo lezi, po qenë këtë dalëgjisë pare sot, s'po di bre, qysh me t'kallzu, po m'vjen keq, kanë kalu vite... I mora vesh, gjithë ta i mora vesh. I mora vesh, a? Ha, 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 i venë që m'jeti, i ke go babës. Hajde një ta. E, pa. A dhe kini a? Jo, ganja ishtë tu. Po sot po punoj kësi rojtare në kuzhinë. Kështu ka shëpë juve? Sot një e lezi. Që pare? Dë bira? Jo, meni krejtë, se që ke mirje. Në më panderet? A, mësë më thuj panderet heqë, se sot jom të festu, për ndryshe. Nuk t'i shpo syri, as nuk t'i kish prek dora këto një zeta. Më falni një ta. Orhani edhe Arusha janë lajmruar sot. Me ju vëlla si ditë, e? Mos pëtë fare. Bekimi është i shqetsuar shumë, shumë. Më zdi vëlla në kërgjë. Mjeru në Ika, një rëpashim. E, ku për shkonë? Pedalë. Ku? A ki pare? E, shiko, zëtë, lesë për besë, nuk kam asnje me vetës, më kanë që lue. Që, meri shto? Edhe mos rëni pa pare. Mirë, falim dere të letë. Të marrë dhe birën, a? Ne. Miru pashim. Se mëri dhe kore? E, ku si jep gjalli tëmë, kujtë mi dhanë. Edhe për çka po punojnë? Për këtë gjallë. E, mëri një, nuk dhe ti qka është e vladi. Ja,
kapë, kërësë. A thonë e s'ku të kapë, sa të si, që që abunë ka që në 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 më s'kona, e them lomë i kontrolu. Jo pihim Kosovës, kontenjer më kontenjer kuk. Unë jam prosa, ti dhe mda, veqer honi i ka morë. A shpa honi i ka morë, a honi, a honi da e mura rusha, vlo. Jo, ja ka zia, ja rushe, së hanë morë, s'pe njefë, ja. A shpa shpite, no, me që më ka jetë prez dakikim, pa jetë që prosuja në markë s'ko me lo. Këllon, këllon, a për shkojmë dhe kaj? Jo për përrim, ha? Që përrim, ca për pëlqena? Kosovë dhe këllë, Hajde, shqyrë që atë, se jemi bo marak mërë për juve, na? Jemi bo marak për mi, po edhe mi jemi bo marak për vetën. Po, shumë një shqyrë, s'ka ka po ma pikro, s'ka e do bëjë këto? Unë ja, po punoj, valla se s'korda, jo, një halë, për qëpëci. Ogan, a hajmë do bëkë se dhe shumë një? Hajmë, hajmë, Marus, hajde se edhe unë me kanë du dhejtë. Oho, gani, ne? Gjetë të drukë, një të da. E gjetëm, diqysh, e gjetëm. E, gani me, a hi mëra në vlasë, e diqëm. Ja, bukën unë një jaubi, jë nuk bërë me hinë kushin. Se vë nuk po bëjtanë me hinë kushin? Se është urdo një avë njësë, ka thonë mësë me një kërkushën kushin, e asë të bile. Gani me, qëka ka ndohë, këto? Briti, orhan, avë një ajde në bunë dhe vita. Hajt, jo, në gjërni, dikonë një avë pizë bukë. Okej, mu i banë shlëjt, dy. Arosht një tre, ha? Po, gane, tre. Arosht, për një të konë qëto me mu vita tu? Man, ku jemë, mërë që të stafë? Man, jo, e që më të përqafë, man. Se? Starandina, jakë shëmlar, kur që mdjollar gjakëtën në Istanbul. Orhan, mu në shvesh më firë. A ma pushkën? Cilën pushkë, mujnë? Cilën pushkë? Pushkën e bikinit! Nuk kam mërë une pushkë! Së bërë harusha nërët, bërë një pjesën... Ma të brekë për tonë! Jepë jam mëja i harush! Harusha një, jepë jakë pushkën se të se tim drejtë që e mushkë! Nuk kam mërë une pushkë, hej! Ani, veç më sërë baba ju, se kime pa që këmë në bu! Gjësë ka faj baba, po nona që t'kallas dru, qka? Qka? Kona më mirë më s'ko pjesë! Mos kajtëre që shto! Saram! Hajde se s'kip kostre që puni kip! Hajde, damer, hajde me t'i marë mosat! Hajde! Kujtë me mja marë mosat, ish më bëtë, jose jam nija mosën? Që? Që, Emilia, po edhe për kapil, kemi mi mja marë! Që si kapil, ish po mene mja bëti që shto! Hajde, që s'pja po si me dhjumde! Orhan, mos harë me më t'ik, për zhjen buka, a bërë me Thirin hamon, veti hon. Gani me te! Ma të piti e me. E, një të pa ty gjallë, s'kam bashkë. E, sa i shone. Ma bjo rëhanë, më s'me nështë qështë zune. Ma se presh tash, ma se presh. A ka, a e një me, a pa pun, heqa. Hec, po ka pun, ku me pas pun, pa kun t'i këto rëhan. Pa ka unë e këto bëdë, pas ka asko që ja ofen parët, asko që ja ofen tim, asko që... Unë e ma mirë më s'ko fësha heq, mi! Ma mirë më s'ko fësha heq! Aji, Anisa... Hajt. Koko për mu, shemëre, ku e ka shti për lukët? Ganimete! Ka dalë Orhan se po t'bin dhëmë në tokë! Allah i hazër janë më stanim! Ojni, mërë për që t'kesh e liqa ty të përlogu, edhe më zga po me hinë kushinë, asë jasë kërkush. Haj! E, Ganimet, zoti trullë, zoti! Yes.
qka po me dha? Ta lëngë kejt dreci bolla e breshka në bar të aushin, kejt. Gjem, s'ka pjur gjeni farera, më bërdha kejt dhe i tasha. Më bërë farera të gjemë. Kismet ty për të gjujnë bërlëg, së. Ku jam parë të lëpër, ku jam parë të lëpër, ku jam parë të lëpër. Ku kesja? Shihi mëre, sratat ku kesja, ju ma pas mi, ma pas mi marë kesja, eh? A në ata ke marë ty, ati një e të lëpë kesja. Mu ma keni marë, se kesja më bëna ku kona ty, të na e të bëdë mirë. Edhe nuk na ke kaldu, a? Qysh mëre, qysh po keni këtyr me thonë edhe dhe s'na ke kaldu, qysh nuk kaldu, ma që ke kesja ati. Jo, dhe ishtë na ta shku mërë me pun tjera, jo po dalim as femnave, jo po shkujm të konviktët, jo po shkujm të konvikti nëmër 3. Qysh, qysh ka gjithi me të? Qysh në habit, ti ku është kesja? Kesja, kur, si ka kesja, më po përfam di kushe pas ka marë. Pa dhe njeve nga ka morë t'i kushës pa banë zonë. E, veç pak, në kalëcëm dhe sa kjese kë kanë? Njo! Tullon! Ku e ke marë t'i kjesën? Që po më drejtojsh mu, që shë drejtojt mu si si breshkës, që e vlahko njeve që ka posë kjesën? Banak për funin. E, tash, tash, ku është kjesja? Në veci, nuk është lo, fa në ka morë t'i kush, a që avni ka gjujtë fa në bërlok. Kem në bërlok, te tash në bërlok kem, to alakat të përqytet, qka kur gjo. Që hajnë ty, thuj, hajnë që, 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 është mas miri me hetu raste. Që, e faktikisht, kjesën, dikush, e ka morë dhe me këte o hapë rasti. Pa. Hej, mund më këmë arreni. E mundshme, e mundshme. Po na, duhet se cilin me e për tjil. Me e për tjil, se mundët më konë dikush, që një vesna e mërmenja heq, ka orë dhe ka morë kesën. Se cilin me e për tjil. Si, e, ku qanë, ku o këmë allo se këmë po të letë këmë në në... Pa, më në tërbardhe, më rioni, më në tërbardhe, po, edhe kjo është si, mund që me si, edhe nuk më në në në. Mënët më konë për nashta dhe kesën se ka morë kërkosh, nashta dhe kesja, ka i këbet. Arhana, pëdën mo? Ja, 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 kanë me këmirë, ja, ngrë, po, ja. Vete edhe njëherë, vete dhuj, ku e ka gjojt atë një bërdovë, dhuj. Gane! Vete, ku e ka gjojt atë një bërdovë, dhuj. Dhe, në ato rrugë. Aha. Në ato rrugë, dhuj, e kontrolum, dhuj. Në ato rrugë, e kontrolum, dhuj. E pala, nështë një pas ka gjojt të banesa, ha? Të banisa, të banisa, të banisa, të banisa, të banisa. Hej, Naim, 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 a për mërë që të kesi me gjujtën, mërlok? Mërlok me gjujtën? Po të? S'kem ku. Vetë mërëm tha, që kanë mërë e këta kushto? Ti qka ka, se vish për ngojnë poshtën altë. Po të po? Gale! Kështu ta e gala t'i ka e poshtu? Së di... Më shlejti kështë kështë? Dhe që? Pa të kështu e gali me ti më shlejti kërkosh! O qik, ka qa, shkaj! Shko edhe prema gazeta. Gazeta? Gazeta e sotë, sa dhe, sa dhe, sa dhe. Oj, një, një, edhe po është zotin që të mërlok qëtu, edhe qërë që aty është një gjuskese, mos i gjuni patroba, hajt! O, një, një, edhe qëta mërlok, një rëmë kërëmë dhe gjithëm. Një, edhe të mërlokën. Gode! Kalimete, ku është kese, kalimete? Cila kese? I kese, e zezë, modë... A, e mërlok? Te kesh ti bërlogun aty ndo lapavnia, për qysh bështi e të bërlogun ndo lapavni? Aj,
Venin e ko qa tjetë të bërlogën dhe qa ty e lash. Ku? Te banon. Te banon, te a bre ka një bjetë, te bre. E mo zonon keqë. Mo zonon keqë. Gole, ku është keqëja? Po mare ja dash njëtës me gjujtën në bërlogën këtë dhe njëra. E mund, ha? Uj, kuku mamë. Qa me bomër, une me këto dash?